Partizani bë për herë të parë prekshtu kategorinë e parë duke zbritur në kategorinë e dytë vetëm pas një viti. Devolli Partizani bën gjitet në kategorinë e parë dhe futet në histori si e para skuadra e dytë e një klubi që do të luajë në këtë nivel. Dje në Elbasan Arena Devolli dhe Partizani B kanë zhvilluar një ndeshje spektakolare, teksa gjithçka është vendosur në frymën e fundit me fitoren 4-3 të kuqve. U luajtën plot 120 minuta, pasi në kohën e rregullt gjithçka u mbyll 3-3. Madje në sekondat e fundit Devolli pretendoi për një 11 metrash pas prekjes së topit me dorë në zonë nga ana e kapitenit Peqini, por arbitri Yuzhin Xhaja nuk ishte i këtij mendimi. Të kuq nisën me mjaft vrull ndeshjen, duke shënuar dy gola të shpejt dhe befasuar skuadrën e Devollit. Në minutën e tretë është Llanaj që përfiton nga një largim i gabuar i mbrojtjes dhe me një të djathtë potente ndal sferën në rjet. Pa u gëzuar mirë golit të parë, kombinimi perfekt Mala Bardhi sjell dy fishimin e rezultatit, me këtë të fundit që fiton dy luftimin me mbrojtësin dhe ndal goditjen në rjet në minutën e tetë. Shokohet ekipi Devollit, por nuk dorëzohet dhe arrin të shkurtojë shifrat në 1-2 në minutën e 23 me anë të Perez që nuk gabon nga pika e bardhë e penaltisë. Ka gjallëri dhe 2 minuta më pas Mala fiton 11 metrash e merr përsi për Bërdufi, por kupton gjithçka Mali. Pjesa e parë mbyllet 1-2 në favor të kuqve, ndërsa e dyta nis më me vrull, teksa përpjekjet e Devollit do të konkretizoheshin në minutën e 62 ku Ivani barazon. Fal një forme fantastike të Rapos, Devolli përmbys gjithçka ku pas një arkimi në zonë, Demollari çon shifrat në 3-2, por asgjë nuk ka mbaruar pasi afër fundit e ne arbitri shënon me kokë pas një dalje të gabuar të portierit Mali. Gjithçka shkon në shtesë, atje ku vendos Llanaj për Partizanin B dhe është në delir ekipi kuq. Lojtarët e Devollit shtrihen në fushë të përlotur, teksa ekipi zbret sërish në kategorinë e dytë pas një viti aventure në kategorinë e parë.